Aktivitet jo i zakonshëm, por si gjithmonë të përkushtuar për të kryer misionin e tyre suksesshëm. Janë këta policët e trafikut në regionin e Ferizaj që sot dulën në një aksion ndryshe. Përmes dronit po identifikojnë kundërvajtësit ata që shkelin rregullat e komunikacionit. Në vit të plot të kaloi, por përmes dronit u zu dhe më pas mori edhe gjobën. I njëti ka bon të kalimin vit plot, ku e ndalu me shenë komunikacionit. Ka bon të kalimin e kamionit transportus. Që e nga rezidivisti kundërvajtë, për këtë nërmoni masa dhe të dalujem edhe njëherë në qeverit. Këtë kemi vrejt me dronë, e cili është duke ngjizuar prej këtuit në kthesën ku on ndalohet dhe ku më shumë di kemi aksidentet të komunikacionit. Për këtë aksion, të gerë në Rimani Hashani tregon se qëllimi është të ulen aksidentet dhe të respektohet ligji i trafikut. Policia rajonale e Ferizajt është duke vazhdu me aktivitetin e identifikimin e kundërvajtjeve të ndryshme, kësaj radha dhe përmes dronit policisë. Njësia komunikacionit rrugor Ferizaj sot ka filluar kontrollimin e komunikacionit përmes dronit policisë. Aktivitet këtë që do të vazhdoj gjatë gjithë vitit në gjitha rrugët magistrale, rajonale dhe lokale të rajonit tonë të Ferizajt. Ky aksion ka për qëllim identifikimin e kundërvajtësve të ndryshëm, siç janë te kalimi pasigurt apo në vit plot, kyçe pasigurt, në spërdorimi rrit sigurisë, përdorimi telefone, te kalimi shpejtësisë e kundërvajtë të tjera, ku shoferët në veprime të tilla shkaktojnë edhe aksidente në komunikacionin rrugor. Është kjo edhe një përpjekje e policisë e rajonale të Ferizajt që të ullë aksidentet të komunikacionin rrugor. Lokacioni sotëm rrugat e këfshati Koshare është vendi njohur në të cilin ka ndodhur shumë aksidente, ndërto edhe me fatalitet.